Zotit Hysen Çobani me motivacionin në nismëtarit e vendimit të Partisë Republikane. Përshëndetje të gjithve. Është sigurisht një emocion i veçantë. Juve ndoshta nuk jeni mësuar që të më shikoni në foltore politike. Kjo ka qenë thjesht dhe vetëm zgjedhja ime, jo se nuk më është ofruar ajo, por megjithatë unë i kam vënë një sfidë tjetër vetes, atë të cilën Zoti më dhiu në fakt e përzgjodhi ta thot nga fundi, por unë e kam kryefjalën e jetës time, duam drejtësi. Dhe sigurisht që kam vendosur që në emër të kujtimit të një prindi të madh, sikundër ishte profesor doktor Hysen Çobani, dhimbje të cilën nuk na ka kaluar akoma sepse i mat akoma s'ka mbushur një vit që ka ndruar jetë, unë falenderoj shumë Partinë Republikane, kryetarin e saj, antarët, në veçanti Zotin Duka, si një mik shumë i afërt dhe i shtrenjt i profesorit personalisht, për këtë mirënjohje të veçantë, pak të vonuar në vite, që vjen sot sigurisht për para jush, edhe pse ai sot ka ikur nga jeta. Edhe njëherë doja t'ju thoja politikës shqiptare, që ne bit e këtyre njerëzve të mdhej, të cilët politikën nuk e kuptuan në fakt si pushtet në vetvete, po e kuptuan si demokraci për t'i prur këtij vendi lirin, e munguar prej 50 vitesh. Njerëz të cilët unë atko kam qenë relativisht e re, ecja në krah të Timetit për shkak të lidhjes time të ngushtë me të, kush e njeh atë personalisht besoj që nuk e ndan dot figurën e Hysenit nga Timja. Kam njohur pak prej jush që jeni sot këtu, në fakt ju jeni bërë akoma dhe më shumë sot. Dhe mua më gëzon fakti që edhe të rinjt e kësaj partie kujtojnë veprimtarinë dhe gjurmët e Timetit. Unë nuk do të shtoj asnjë gjë nga ato të cilat juve keni si objektiva të Partisë Republikane, vetëm një gjë, mirënjohja dhe kujtimi ndaj atyre të cilët e sollën demokracinë në Shqipëri është vetëm një vlerë e shtuar dhe bëjeni shpesh atë. Ju falenderoj edhe njëherë nga zemra dhe pavarësisht gjithçkaje, sfida ime me sfidën tuaj është shumë e afërt dhe ajo është vetëm një. Duam drejtësi. Demokracia shqiptare është pikërisht në kulmin e saj për kërkimin e drejtësisë të vërtetë. Faleminderit edhe një herë.